Mungesa e tamponëve vijon të mbetet një shqetësim në Durrës, ndërkohë që numri I rasteve të infektuar nga koronavirusi ka pësuar rritje. Zia Alhysa, ndihmës epidemiolog, e vë theksin të mosangazhimi I mjekëve të familjes në këtë situatë. Po kështu, ai shpret se personat që duhet të qëndrojnë të karantinuar pa u paraqitur në punë, duhet të paguhen nga shteti. Shqetësimi më I madh që kam unë e kam për mjekët e familjes. Mjekët e familjes nuk po takojnë fare, nuk po merren fare me smurët. Na morën në telefon epidemiologjin, bin njerëzit të smur, nuk I trajtojnë më, domethënë ku shkojnë, ne I kthejmë përgjigje kur janë pozitiv, nuk merren fare, nuk sa që vin njerëzit ankohen ditë për ditë, se mund të qenë edhe kryetari I sindikatëve, vin ankohen se nuk morën pagën njerëzit që janë punësuar. Ne I detyrojmë të karantinohen, ka njerëz që rrinë edhe I muaj derisa negativizohet gjithë familja, edhe nuk morën pagat. Nuk morën pagë, nuk ka I ligj. As nga qeveria, as nga Ministria e Shëndetësisë në vendimin e ashtu që të paguhen, edhe unë shkova tek inspektorati I punës, bisedova me drejtorin, tha ligjërisht unë nuk kam tha vendim. Kështu që kërkojmë nga qeveria, nga ministria, të nxjerrin një urdhësi ose një vendim qeverie që të paguhen njerëzit që karantinohen me nga ana jonë. Burime nga shërbimi epidemiologjik Durrës tregojnë se ditët e fundit Covidi është futur edhe në institucionet arsimore. Pak ditë më parë u konfirmuan me koronavirus dy nxënës nga qyteti bregdetar që mësonin në shkollën bujqësore në Golem.